Brënda tetorit të këti viti, qeveria do të hap garën për ndërtimin e hidrocentralit të 4 mbi kaskadën e Drinit. Të të mërkurë u prezentuan dy skenaret e artuara pas studimit të fizibilitetit për hidrocentralin e Skavicës, që qeveria ka vendosur ta ndërtoi të gjithin me financa publike. Alternativa A, fuqia instaluar është 120 MW. Prodhimi mesatar vjetor do të jetë 479 GW në vit. Kosta e projektit 308 milion euro. Alternativa e dytë, kuota shkon 423 metra. Fuqia instaluar në rastin e dytë është 210 MW, është po prapë në dy turbina. Kosta e ndërtimit 510 milion euro. Të veprat mëdha ta financojmë 100% me burimet e shtetit shqiptar. Ndërtimi i Skavicës, sipas specialistëve, i jep fund problemit të përmbytjeve në zonën e Nën Shkodrës. Kryeministri vet thotë se ky projekt rrit dhe potencialet energjetike të vendit. Skavica nuk do ta bëjë Shqipërinë mini superfuqi energjetike. Nuk është konkurente e centralit bërthamor që do ndërtojë në Shkodër, por Skavica e bën Shqipërinë një fuqi dinjitoze. Sipas studimit të qeverisë, ndërtimi i Skavicës do të ndihmojë në optimizimin e prodhimit për tre hidrocentralet e tjera mbi lumin Drin, Fjerzën, Komanin dhe Vaun e Dejës. Ata mendojnë se ndërtimi i Skavicës do të ulë në minimum importin dhe do të rrisë mundësitë e eksportit të energjisë elektrike. Vetë kryeministri sheh me optimizëm dhe rolin që do të ketë ky projekt në ekonominë lokale dhe ato kombëtare. Me rrugën e Arbrit dhe me Skavicën, verilindja e vendit hyn në një fazë tërësisht të re në aspektin ekonomik. Projekti parë për ndërtimin e Skavicës është ai vitit 1963, ndërsa të gjitha qeveritë pas viteve 90 e kanë vendosur si prioritet. Rama premton se vitin e ardhshëm kjo zonë afërsi të Peshkopisë do të jetë kantier ndërtimi për të përfunduar brenda një periudhe 4 vjeçare.